Ditën e njëjtë ka dhënë dorëheqjen prokurori Bilbil Meta, i cili sipas vendimit të KLP-s do vazhdoj të qëndrojë në detyrë pranë prokurorisë së përgjithshme deri më 31 tetor 2020. Ky prokuror me pasuri e abuzime të shumta në detyrë me shërbime në favor të krimit e korrupsionit nuk kaloi në proces vettingu, mbasi ish kryetaria e KPK-s Genta Bungo Tafa e spostoi 5 herë nga radha. Sipas shortit, prokurori Meta duhet të kishte kaluar në proces vettingu në muajin shtator 2018, por kryetaria Bungo Gjoja për arsye shëndetësore ia shtyu për muajin janar 2019. Prokurori Meta u sëmur përsëri para vitit të ri dhe përsëri kryetaria Bungo ia shtyu radhën e vettingut për muajin prill 2019, ndërsa edhe dy herë të tjera ia shtyu për muajin qershor, shtator dhe në fund të nëntorit 2019 me justifikimin se kishte humbur vlerësimin profesional. Me vendim numër 235 datë 11/12/2019, KLP i dërgoi Genta Bungos vlerësimin profesional për prokurorin Bilbil Meta, por faktet brenda raportit e trembën prokurorin Meta dhe me ndihmën e Bungos shtyu procesin për muajin qershor 2020. Në muajin qershor, kryetaria Bungo përfundoi mandatin 3 vjeçar në krye të KPK-s, ndërsa më 15 tetor 2020 prokurori Bilbil Meta i ku me dërheqje nga sistemi i drejtësisë, pa kaluar në filtrin e vettingut i bindur se do shkarkohej si kolegët e tjerë të korruptuar. Kush është miku i fortë që pati fuqinë të bllokonte për 3 vite procesin e vettingut për prokurorin Bilbil Meta? Pse prokurori i shpëtimit të Tigrit kishte shumë interes të mos shkarkohej me vettinget mos përjashtohej nga sistemi i drejtësisë? Kujtojmë se Bilbil Meta është prokurori që i pastroi Arben Ahmetaj dosjen penale dhe i pushoi çështjen për vjedhjen 50 milion dollar impulse telefonike në Alp Telecom bërë me firmën Hermes gjatë viteve 2000-2004. Këtë vjedhje Arben Ahmetaj e bëri së bashku me Klodian Zoton e tre landfilleve Tiranë, Fier, Elbasan, i cili në vitet 98-2004 ishte drejtor marketingu në Alp Telecom dhe ortak biznesi me Tigri në firmën Hermes. Pas pushimit të çështjes penale nga prokurori Bilbil Meta, Tigri u rikthye nga Rumania, ku ishte fshehur pas nisjes së hetimit parlamentar dhe u bë deputet i rilindjes e pas ardhjes së saj në pushtet, u bë ministër fuqi plot. Pas emërimit ministër, Arben Ahmetaj është përbleu prokurorit Bilbil Meta, duke i emëruar djalin Ervin Meta, zëvendës ministër financash dhe në tre borde shteti në muajin maj 2020, ja emëroi drejtor të përgjithshëm ekzekutiv të autoritetit të mikqyrjes financiare. Gruan Raimonda Meta, shefe në ISSH dhe vajzën Jonida Meta, Kiki, shefe juridike në Ministrinë e Shëndetësisë. Po përse prokurori Bilbil Meta nuk ishte dëshirë të kalonte në vetting? Sepse dinte që do shkarkohej për pasuri korruptive e mungesë integriteti në detyrë, gjë që ishte përjashtim nga drejtësia, ndërsa me dorëheqjen ai shpëtoi nga shkarkimi dhe ka të drejtën të licencohet avokat. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.